Në rradhë të parë është përpjekja për të përmbysur monizmin, për të vendosë pluralizmin. Fitoria e opozitës në bashkitë e vendit rivendos pluralizmin midis në qeverisje. Po, dhe kjo është një gjë shumë e domosdoshme. Së dyti, nuk ka diskutim që kjo është ndarë kësaj here. Qeveritarët vendorë, kandidatë të primareve merren vetëm me problematiken e qytetarëve. Kurse drejtimi kryesor i partisë merret me çështjet politike, me tezat politike. Dhe kjo është e domosdoshme. Por në të gjithë këtë betejë për ta ashtu, pa diskutim, përparësi absolute kanë kandidatët primareve, kandidatë për kryetar bashkie. Do nuk është basti juaj. Urdo? Nuk është basti juaj politik. Jo, un po bëj gjithçka. Nuk e keni këtu këtë bast. Jo, un po bëj gjithçka në kuptimin thash. Do, ta shtoj ndryshe. Fitoria e kandidatëve në terren. Nesër do të faturohet si fitore juaja apo si fitore kandidatëve? Jo, domethënë, cili është rasti? Rasti është ky. Partia ka instruksionin dhe udhëzimin për parësi absolute fitores kandidatëve. Ky është në këto rrethana që jemi, se po themi do luftojmë monizmin. Po themi do luftojmë monizmin. Atëherë, objektivi përcaktohet. Fitoria kandidatëve është rivendosja e pluralizmit. Qartë. Kjo, se jemi në rraf po. Kurse, unë po mështes kandidatët, por rrath parë, po bëj një fushat për të paraqitur alternativin e PD-s dhe për të denancuar gjendjen e tmerrshme ekonomike të shqiptarve për shkak të vjedhjes së fondeve, pasurive publike dhe injorimit tyre. Pra, në rast se fitojnë, fitoria është e kandidatëve, në rast se humbin, humbja është e kandidatëve. Nuk më ndan asgjë mua as nga fitoria, as nga humbja e tyre. Por qëllimi madhor i partisë është më madhori njëshi, po të më thuash ti mund të thuash qëllimi një, fitoria e kandidatëve. Sepse... E cila është pastaj dhe fitore politike e juaja? Jo, tani, normalisht, unë do të thosha që, mund të thosha që, për mua, fitoria kryesore është e këshillit edhe e votave për... është kjo shumë rëndësishme. Po kryesoria njëshi për ne janë kandidatët.